Fillimisht, me qënë se isha tek ngjarja, po ju marrë një opinion me një fjali shumë shkurt, tek sa vjarë e pamjet, më bënde, dhe pashë po shifje me vëmëndje pamjet e... E pashë, në dhe më pyetja e erdi me një nga pamjet, dy shumë të qetë, shof, vetëm nga një kyra raportim, shumë e thjesht për të thënë që ata, asnjë prej tyre nuk thotë vërtetën. Po, kam përshtypjen është një ngjarje që... Megjithëse kemi dhe një ish prokuror këtu, është një ngjarje që është kollaj e për ta zbardhë, do kam përshtypjen dhe dëshmia e nënës së tre fëmijëve do jetë shumë shumë interesante, shumë e vlefshme. Nëse siç është në le të themi në punët e prokurorisë, nëse të tre do të merren, do të pyeten veç e veç dhe do të ndërthuren dëshmitë e tyre, aty kam përshtypjen organi akuzës ka përgjetur mjaft material për të kuptuar se çfarë ka ndodhur ose për të kuptuar më mirë cili është motivi, se në këndvështrimin tim nuk ka shumë rëndësi kush e ka shkrepur, edhe nga arma mund të gjendet autori i goditjes, por motivi është shumë i çuditshëm. Domethënë, ajo që thot vajza që babai ishte autoritar, nga ana tjetër djali më i vogël nuk ka dëgjuar asnjëherë në shtëpinë debate, një dhe nuk ka dëgjuar që motra do fejoj me zor, ne i njohim familjet shqiptare, jemi të gjithë i dim si funksionon që një thashë them të vogël e merr vesh gjithë lagja, jo më ta marr në nuk e merr vesh familja. Kështu që të gjitha deklaratat e tyre janë... Po bjenë së qëndrimi shumë të qetë edhe të... qetë, pra. Do më thënë, nuk e di qëfar, unë jam i habitur vetëm për motivin. Për mua, shumë shpejt do kuptohet kush e ka vrarë. Motivi është i çuditshëm. Pra, deri tani, motivi që nuk qëndron shumë, motivi që vajza do të fejoj me dhunë dhe ajo në shenjë hakmare ndaj tjatit, ka goditur, nuk që ndonë shumë. Kam përshtypjen që është çështje ditësh ose dhe orësh për të kuptuar... Që dali vërtet, ata që dali vërtet. Nuk është një ngjarje që nuk zbulohet dot, po sepse ne shohim që të tre janë kontradiktor, nga një herë ta themi pak shqiptarë që nuk dinë as të gënjejnë në një farë mënyre, duhet të jesh shumë... Të qeshin me njëri tjetrin me variantet që japin. Shumë sofistikuar që të bësh një vrasje të kësaj natyre dhe të mos zbulohesh. Madje unë po mendoja, du ta kishin zbuluar edhe nga gjurmët e gishtrimve të armës, se kush ka qenë ai që ka goditur, ose ndoshta prokuroria e ka. Problemi më i madh i Denis. Është motivi apo jo? Problemi më i madh është që jemi në shoqëri në depresion të thellë. Duhet të kuptojë edhe çfarë parashohin sy. Po pa ditur motivin. Mos nuk mund të themi që hym, të lutem, nuk po hy. Është pjesë e lutem, nuk po hy vetëm të kësaj çështje. Çfarë parashohin sy? Çfarë parandëgjojnë veshët në këtë Shqipërinë tonë? Është për të ardhur shumë keq dhe për ne po them dhe gjithçka reflektohet dhe këtë duhet ta kuptojmë. Kush shqiptar nuk e kupton? Kush politikan nuk kupton? Kush shoqëri civile, kush analist, kush që nuk kuptojmë që kjo shoqëri është në depresion për shkak të shumë rrethanave, të filluar rreth parë nga ne politika, që unë kam thënë 1000 herë që gjithçka derivon nga politika. Po pse mundohesh ta përzish këtë gjë me politikën? Po jo, nuk e përzi vetëm politikën, nuk e përzi politikën në këtë formë, keni gabim. Po keni gabim, po keni shumë gabim. Duhet një analizë më egzageruar, nuk është egzageruar fare. Duhet më bërë një analizë shumë të thellësishme. Problemet thelbësore që ka familja shqiptare sot janë shumë vëllaja. Duhet filluar nga problemet ekonomike, probleme shumë të tjera aty të migracionit, shmërisë, të konfliktit të mbrendshëm, edhe ato rrjedhin për shkak të kushteve ekonomike, sociale, të cilët jetojnë sot familjet shqiptare. Dhe këtë duhet ta kuptojmë. Dhe kjo nga vjen? Kjo vjen nga qeverisja e djeshme e PD-s, po duhet të jetë, e sotme e PS-s, e depresionit të shoqërisë, të gjërave mallore të cilët të ndodhin këtu që nuk ka kuptim më asnjë lloj gjë tjetër, dhe vin gjithë lloj problemesh. Nuk ka rastisht asi ka çdo gjë ka shkakun. Jam shumë dakord me ju, por nuk mendoj që politika mund t'i bënte diçka atyre të treve që janë duke qeshur pasi kanë marrë babain. Nuk po diskutojmë atë tani që ngjarja është kërkon shpjegime sociologjike e gjëra, por duhet të kuptojmë tërsinë. Tërësia është problematikë mjaftë më. Jemi shoqëri në probleme. Si do ta hetojë këtë çështje? Se kjo ka rëndësi sot. Në gjë. Kjo të tre thonë gjëra të ndryshme. Edhe një herë, ajo i takon organit procedues, unë jo vetëm sot. Jo vetëm në këtë çështje, në shumë çështje tjetër nuk marr përsipër as të flas asnjëherë gjëra dhe të bëj analiza të hollësishme në gjë që i di organi procedues.